do të Iran, afalem për gjithë të borusit e rrugës, që tregojnë kujtjes të shtua kryesisht në këto ditë të fundit të vitit, për arsye se për shtohet këtu, si lëvizje shtohet për dispozicioni për të ndodhur ngjarje rrugore, kështu që kërkojmë i kuptimin dhe angazhimin jo vetëm të përdorues të mjeteve, por dhe të këmbësorëve që tregojnë sa më të kujdesshëm në përdorimin e rrugës, të ciklistëve, të cilët duhet të sjellin porositë dedikuara për rrugëkalim bicikletash dhe të motomjeteve, të cilët duhet tregojnë kujdes sa më të shtuar në afërsi të kryqëzimeve në tekstime të cilat ka prezencë të shtuar të këmbësorëve në afërsi të qendrave tregtare apo në afërsi të shkollave, sepse është e rëndësishme jo vetëm konstatimi i shkelljeve të cilat janë politikare shkollore, por parandalimi është një faktor determinant i ngjarjeve rrugore. Pra, sa më shumë parandalim ngjarje rrugore, do kemi një siguri rrugore dhe një qytet më të sigurt për të gjithë përdorësit e rrugës. Edhe pse duhet festuar fakti që ditët e fundit sikur e keni vënë ka një shtim fluksi në këtë qytet, dua të siguroj gjithë përdorësit e rrugës që policia rrugore është angazhuar maksimalisht, është prezente në pothuajse të gjitha segmentet rrugore për të ardhur në ndihmë të gjithë qytetarëve, të gjithë turistëve të cilët preferojnë që të vizitojnë këtë qytetin, duke siguruar të gjithë përdorësit e rrugës që policia rrugore është prezente në të gjitha segmentet rrugore për të ardhur në ndihmë të gjithë qytetarëve të cilët kanë preferuar të zgjedhin për qytetin për të kaluar festat e fundvitit. Në çdo segment rrugor do të ketë shërbime të përforcuara, jo vetëm të policisë rrugore, por edhe të njësive tjera, siç janë shqiponjat, policia bashkiake, të cilët do të angazhohen maksimalisht që qyteti të kalojë festa sa më të mira këtë vit.